birlikte başlayalım görüşme. Miqtë të dëvështatës, përshëndetje. Mirë se vini në programin Doktori në Familje. Është gjithmonë kënaqësi të jemi ju dhe të ndajmë këshilla për një jetesë të shëndetshme. Shëndeti i gojës duhet të konsiderohet si pjesë e rëndësishme e shëndetit të përgjithshëm, pasi dhëmbët bëjnë përpunimin e ushqimit e ndaj tyre duhet treguar kujdes. Një higjienë e gojës jo e mirë çon në dëmtimin e sistemit dentar, që shpesh shoqërohet me humbje të dhëmbëve. Dhe zgjidhja në këtë rast është vendosja e protezave të ndryshme, që duhet të themi asnjëherë nuk bëhen si dhëmbët natyral. Ndaj për të folur për zvendësimet protetike në dentistri dhe për dentistrinë restorative, kam të ftuar në studio doktoresh Elsa Prendi, mjeke stomatologe e specializuar në kirurgji orale dhe implantologji, me një eksperiencë klinike më shumë se 12 vjeçare dhe trajnime të shumta brenda dhe jashtë vendit. Aktualisht punon pranë klinikës Integra Dental në Tiranë. Doktore Shelsa, mirë se vini në studion tonë. Faleminderit për ftesën, kënaqësi jam me juve. A mund të thoni, si da kuptojmë këtë termin dentistri restorative dhe dentistri protetike? Në fakt është një terminologji që ne e përdorim shpesh në fushën tonë, edhe pacientët mendojnë se e kanë të dëgjuar, ju është trahur veshi, le të themi. Është një term gjithëpërfshirë, sepse fillon që nga zëvendësimi i pjesëve më të vogla që janë thyrët apo dëmtimet e dhëmbëve me mbushje, dhe deri tek zëvendësimet me proteza apo me implante pastaj. Ku për secilën mendoj se do kemi kohë të flasim, do gjejmë hapësirë për të folur, sepse është shumë rëndësishme që pacientët të informohen dhe ta keni dhe të dinë se çfarë është njëra dhe çfarë është tjetra në mënyrë që në momentin që kanë nevojën të dinë dhe këtë zgjedhin dhe ku të drejtohen për ta bërë zgjedhjen e duhur. Ku qëndron rëndësia e zvendësimit të dhëmbëve të humbur? Sigurisht që ne e dim që një dhëmb që mungon është vështirësi e madhe, qoftë në gëlltitje, qoftë në funksion, në përtypjen e ushqimit, qoftë në estetik, në varësi dhe të pozicionit ku dhëmbi ka humbur, qoftë në higjienën e gojës, sepse bëhet më e vështirë pastrimi dhe larja dhëmbëve. Dhëmbët kanë tendencën që aty ku ka mungesë të spostohen. Si shikohet në foto, dhëmbët anash hapsirës dhe sipër hapsirës, pra në noflën e kundërt ku është hequr dhëmballa ose dhëmbi, dhëmbët kanë tendencë që të spostohen. Sepse vetë natyra e ka bërë të tillë ose Zoti e ka krijuar në mënyrë të tillë, që të mos lëj hapësira bosh, por të kemi spostim të dhëmbëve për të mbyllur hapësirën. Në këtë mënyrë dhe dhëmbët gjatë gjithë jetës lëvizin, ashtu sikurse e dim, dhe duke lëvizur krijojnë vështirësi në gëlltitje, krijojnë xhepa, ngecje të mbeturinave të ushqimeve dhe humbje të funksionit në atë zonë, atë pjesë. Kështu që është shumë e rëndësishme që në momentin që bëjmë heqjen, në një kohë sa më të shkurtër të jetë mundur të bëjmë dhe zëvendësimin përkatës. Cilat janë metodat që përdorni ju për zëvendësimin e një dhëmbi apo disa dhëmbëve të humbur në gojë? Duke qenë se presupozohet dhe ne duam në fakt që dhëmbin ta ruajmë në mënyrë maksimale dhe sa më shumë fillojmë me atë që mund të bëjmë që me mbushjen. Mbushja është mënyra më pak invazive. Pra zëvendësimi një pjesë të humbur të dhëmbit, po themi, në mbushje. Zëvendësimi një pjesë të humbur të dhëmbit, ose mund të bëhet edhe ajo që ne e quajmë Maryland, që mbështetet mbushje, mbështetet tek dy dhëmbët anësorë dhe bëhet po prapë me mbushje. Është një mënyrë zëvendësimi në mënyrë që të ruajmë sa më shumë dhe sa më gjatë dhëmbët e pacientit. Nëse shikon dhe në foto, që tregohet, kemi zëvendësim, pra është jemi munduar që të ruajmë dhëmbin pa e zvogluar, pa e dëmtuar strukturën e dhëmbit, bëhet zëvendësimi me mbushje dhe nëse e shikoni dhe estetikisht, arrihet shumë bukur, pa dëmtuar asnjë pjesë të dhëmbit dhe të dhëmballës. Sigurisht jo gjithmonë është e mundur që zëvendësimet të bëhen me mbushje, patjetër që ka zgjidhje të tjera në varësi të problematikës që pacientët kanë. Por kjo këshillohet dhe shikohet çfarë pacienti ka nevojë në momentin që vjen në klinikë. Çfarë do t'i thoshit ju pacientëve për sa i përket mbushjeve, një këshill që duhet t'i jepni pacientëve për mbushjen e dhëmbëve? Gjëja kryesore që neve e rithekësojmë dhe rithekësojmë është e para higjiena. Duhet t'i mbajnë pastër, sepse mbushja, duke qenë se është një material i huaj, ka tendencën që të ndryshojë ngjyrë, pa nuk është i njëjtë me zmaltin e dhëmbëve, të duhet ta kuptojmë.
ka tendencë që të ndryshojë ngjyrën patjetër. Sidomos në dhëmbët frontal, pirja e kafes, e cigares do të ndikojnë. Po, të gjitha pijet që kanë ngjyrë e ndikojnë. Tjetra gjë është në mbushjet, sidomos në dhëmballët e pasme, në pjesën e pasme të gojës, të mos thuajë ngjyra të forta. Kemi akoma pacient për të thënë. Kemi akoma pacient që thyen lajthi ose i përdorin në mënyrë pak brutale, mund të them, që është fatkeqësisht sepse sigurisht që pastaj vijnë me probleme edhe më të mëdha se sa vetëm mbushja mund të ketë thyrje të dhëmbëve. Kështu që duhet kujdes. Duhet gjithmonë kujdes me mbushjet. Pavarësisht se faji mund të dhe t'ingjelet në njëherë doktorit, se thonë doktor, po ti ma ke bërë para kaq kohësh, është shumë e rëndësishme mirë mbajtja mbushjeve, në mënyrë që t'ke një gjatësi më të madhe. Vërtet. Po këto facetet venjërës, çfarë janë? Facetet venjërës është një mënyrë tjetër e zëvendësimit, është këshillohet sidomos për pjesën frontale, pra për zonën estetike të gojës, është mënyra më e mirë mund të them, sepse është më pak invazive nga gjitha mënyrat e zëvendësimit protetik. Futet po tek protezimi, tek zëvendësimi protetike, por është më pak e dëmtuese për strukturën e dhëmbit. Si realizohet? Kryesisht bëhet është një, le të themin, unë pacientët mi ua shpjegoj në këtë mënyrë, që është sikurse lentja që vendoset tek syri, ose ndonjëherë vajza ua krahasoj me tipsin e thojit. Më thënë, është sikurse tipsi i thojit, që vendoset, hiqet një pjesë e vogël ose lëmohet struktura e thojit, dhe vendoset pjesa e sipërme. Është e njëjta mënyrë. Ajo që vendoset sipër është shumë e hollë, është një fletë e hollë porcelani. Tani kemi materialet në ndryshme që vendosen. Imex janë materiali më i mirë për momentin, që vendosen në faceta. Porcelani është më i mirë sepse na jep edhe efektin e transparencës, është janë më natyral. Është natyral, po. Kështu që e krijon atë naturalitetin dhe estetikën e krijon shumë bukur, pa dëmtuar shumë dhëmbin. Sigurisht që prekja e dhëmbit do ndodhi, kështu që ka... Por vetëm në pjesën ballore. Në pjesën ballore dhe pak sa në pjesën marginale, në pjesën kafshuse. Presë të dhëmbit, po. Kështu që, por gjithsesi është shumë pak invazive në krahasim me urat që janë pasaj një zgjidhje tjetër. Por në këto raste të këtyre facetave, jepni ju këshilla pacientit për mënyrën se si duhet ta kafshojë diçka ose për forcinë, jepni disa këshilla sepse mund edhe të qelloj të vjen, të thyhet. Patjetër që ndodh. Patjetër që ndodh. Duke qenë se facetat ngjiten me dhëmbin me materiale ngjitse që nuk janë të përjetshme sigurisht, është gjithashtu e nevojshme që konsultat dhe kontrollet 6 mujore, pra 2 herë në vit, të bëhen rutinë, edhe për pacientët që kanë faceta, është normale që çdo 2 herë në vit ose çdo 6 muaj të bëhen kontrollet rutinë tek dentisti, që në këtë formë e bën dhe kontrollet e facetave dhe shikohet detyria. Jetë një gjatësi e këtyre facetave. Mirëmbajtja në varësi të pacientit, sepse është çdo gjë varet, më thonë ja mirëmbajtja e pacientit. Ka pacient që gjithashtu kanë probleme me kafshimin, dhe të duhet ta përmendim që janë pacient bruksist, që kërcasin dhëmbët natën. Në këta pacient nuk është se preferohet të përdorën shumë facetat që është të vërteta. Ose pacientët të cilët kanë një okluzion shumë maj me maj që kanë buzët prese që bashkojnë me njëra tjetërën. Po, e vërtet. Por në këta pacient gjithmonë vendosim bajt natën, pra është një blok kafshues që vendoset natën për të mbrojtur facetat apo klëfët që vendosen, është shumë e nevojshme, sigurisht. Por që ka zgjidhje, por edhe jetëgjatësia varet pikërisht nga këto faktor, dhe ka faktor të tjerë pa tjetër që ndikojnë në jetëgjatësinë e punimeve protetike, në përgjithësi, jo vetëm të facetave. Kështu që duhet mirëmbajtje, duhet kujdes dhe duhet të ndiqet rregullisht tek dentisti, kontrole rutinë, higjienë maksimale, përdorimi i flosit, i fillit interdentar, furça e përshtatshme sipas llojit të dhëmbëve apo punimit protetik, edhe të gjitha këto gjëra do të thënë dhe të tjera që i jepen pacientit në momentin, në momentin që vendos pacientit specifike të problemit që ai ka në gojë. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak. Qëndroni me ne.
Jemi kthyer sërish në pjesën e dytë të programit Doktorin e Familjes në ekranin e TV Shtatës. Me mua e ftuar në studio është doktoresh Elsa Prendi, mjekë stomatologe, së bashku po flasim për zvendësimet protetike në dentistri. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është dentistria restorative, përse duhen zvendësuar dhëmbët e humbur, variantet e ndryshme që mund të përdoren për zvendësimin e dhëmbëve të humbur. Folëm për mbushjet dhe facetat veners. Vazhdojmë bisedën me doktoresh Elsën. Doktoresha, çfarë janë kurorat dhe si realizohen ato? Tani, kjo është pjesa që mua më pëlqen të flas në fakt, se duke qenë se pacientët në pjesën më të madhe të kohës duan të bëjnë këtë zgjidhje protetike, edhe duke qenë se edhe kanë parë, kanë edhe testuar, në fakt, jo vetëm parë, është zgjidhja që mendojnë si zgjidhja më e mirë dhe më e përshtatshme. Dhe në një pjesë të rasteve edhe është, por nëse mund ta përshkruaj zëvendësimi me kurora ose me ura, se është e njëjta gjë, thjesht zgjerohet në më shumë dhëmb, le të themi. Është zëvendësimi i asaj pjese të dhëmbit me një tjetër material që mund të jetë ose zirkon, ose metal porcelan, ose zirkon dhe porcelan, për të sjellë funksionin dhe estetikën. Nëse mund të flasë fillimisht për kurorat, kurorat teke. Kurorat i kemi edhe disa llojesh në fakt, në varsi dhe të pozicionit ku është i vendosur dhëmbi që do vishet. Sidomos në zonën frontale preferojmë përdorim zirkonin, se është më estetik, duhet të prekësh më pak strukturë dhëmbi për ta krijuar pra, dhëmbin në formën që ka qenë dhe të mtohet më pak dhëmbi. Dhe është naturaliteti është më i madh. Dhe një tjetër gjë që duhet të theksoj që është pozitive tek kllëfët e zirkonit ose zirkon porcelan është biokompatibiliteti me gengivat. Përputhshmëria biologjike me mishat e dhëmbëve. Është shumë nuk më e lartë efekti që jep porcelani. Është shumë më e lartë se sa metal porcelani, duke qenë se metali ka në përbërje disa aliazhe, pra disa përbërës që mund të jenë dhe pak ngacmues për gengivën ose pak ka pacient që mund të jenë alergjik për shkak nga nikeli. Nikeli është përbërës i metalit. Zirkoni nuk e ka këtë gjë. Kështu që eliminohet mundësia e asaj që ne shikojmë në shumë pacient nxirje e mishit të dhëmbëve, gjakosje, entje. Pra shumë shpesh në pacientët që kanë vendosur zirkon dhe sidomos kryesisht dhe është e detyrueshme që të jenë të bëra në mënyrën e duhur, të mos preke gingiva gjatë preparimit të dhëmbit, të ketë shumë kujdes gjatë marrjes së masës, aq sa duhet, aq 0.5 mm, aq sa duhet jetë, por të ndiqin protokollet, arrihet një pamje estetike dhe funksionale shumë e bukur, edhe me kllëfët e zirkonit. Pastaj, nëse kalojmë tek urat, urat janë zëvendësime protetike që mbështeten mbi dy dhëmb natyral ose më shumë dhëmb natyral. Pa. Nëse shikohet edhe në foto, mund ta vëmë re, pra shikojmë dy dhëmb anësor që shërbejnë si këmbë mbështetëse për punimin protetik që do ngjitet sipër tyre. Këto dhëmb janë preparuar, janë zvogëluar më përpara, merren masat dhe përgatitet në laborator një urë që mbështetet tek dy dhëmb anësor. Ura mund të jetë me një element zëvendësues, me dy apo me tre në varësi të dhëmbëve që mungojnë. Në fakt, në këtë rast që kemi këtu zëvendësohet vetëm një dhëmb i humbur. Në këtë rast, ndërkohë janë prekur dy dhëmb. Dhe kjo është problematika më e madhe që ne kemi me zëvendësimet me urat, sepse duhet të dëmtojmë dhëmbin natyral. Sigurisht që nëse zgjidhet punimi protetik, metal porcelan. Po, kur zgjidhet me punimin protetik zirkon, dhëmbi sigurisht do të dëmtohet më pak sepse shtresa që i hiqet dhëmbit është më e hollë, duke qenë se është vetëm shtresa e zirkonit që vendoset sipër. Ndërsa në rastet kur dhe realisht le ta themi pjesa më e madhe e popullsisë në Shqipëri i kanë urat metal porcelan, fatkeqësisht duke qenë se do hiqet një pjesë më e madhe strukturë dhëmbi për të realizuar këtë punim protetik, sepse do vendoset dhe metali dhe porcelani. Në këtë rast, rrezikojmë që të humbasim jetën e dhëmbit. Pra, rrezikohet që nervi i dhëmbit të hiqet. Për shkak të përpunimit për të vendosur urën, zëvendësimin protetik. Pa tjetër që është një zgjidhje mirë sepse zgjidh funksionin e pacientit, pra pacienti ka mundësi të përty përshqimin,
por nga ana tjetër i heq mjetën një ose dy dhëmbë pa të drejtë. Minimumi dy dhëmbë. Kështu që kjo është problemi më i madh që kemi me urat, sidomos me urat metal porcelan. Kujdesuni për dhëmbët natyralë. Është më e rëndësishmja. Ajo është primaria, por në momentin që ka ndodhur, fatkeqësisht ndodhin që dhëmbët hiqen për shkak të mungesës së të qenit i rregullt me kontrollet edhe me shkuarin te dentisti për shkak të ndoshta edhe një aksidenti mund të për shkak se dhëmbi mund të jetë shumë i dobët, pacientët mund gjatë fëmijërisë mund të kenë marrë antibiotika apo kanë sëmundje të ndryshme që dhëmbin e kanë të dekalcifikuar si strukturë dhëmbi. Edhe në këtë raste, pavarësisht se nuk ka mungesa, le themi, prapë mund të bëhen zëvendësimet me ura, edhe nëse nuk ka një mungesë të një dhëmbi specifik. Kështu që bëhen veshje me klëf për ta mbrojtur dhëmbin dhe për t'i shtuar jetëgjatësinë në gojë aq sa mundet. Pastaj duhet të përmendim gjithashtu që klëfët dhe urat këshillohen dhe tek pacientët që kanë dhëmb të frakturuar. Pra dhëmb që janë shumë të destruktuar, shumë të shkatruar si strukturë dhëmbi dhe ka një mbushje masive, preferohet që të vendoset një vit për ta mbrojtur kurorën e dhëmbit dhe për ta përforcuar një çik. Shpesh pacientët vinë dhe thonë, "O po, vida, çfarë është vida? A do më dhëmbi?" Vida nuk ka asnjë problem, nuk jep asnjë lloj dhimbje, asnjë lloj shqetësimi tek pacienti. Se dëgjojmë teori nga më të ndryshmet, jo po, a do më japi dhimbje koke, mos do më shkaktoj migrenë, nëse bëj një skaner ose rezonancë, a mund të më japë probleme, etj. Nuk ka absolutisht asnjë lloj problematike të tillë. Vendoset vida për të përforcuar dhe për ta bërë më të qëndrueshme kurorën e dhëmbit, ku do vendoset pastaj klëfi për ta mbrojtur në mënyrë që peshat mos i bjerë më kësaj kurorë e dhëmbit që është e dëmtuar dhe e prishur, por të bjerë klëfit protetik edhe të jetë tek klëfi. Që sigurisht duhet gjithashtu të theksoj që klëfët dhe urat nuk janë të përjetshme, duke qenë se ne kemi ndryshime në gojë, janë ndryshime biologjike që ndodhin tek çdo person, tërheqje e mishave të dhëmbëve. Tërheqje e mishave të dhëmbëve, zgjatën kurora klinike dhëmb, pra ajo kurora që ne shikojmë tek dhëmbi, ka me kalimin e moshës zgjatet. Zgjatet me kalimin, sepse ka recesion të tërheqjes. Kështu që në këto raste sigurisht që është e rëndësishme që ura apo klëfi të ndryshohen. Pra të bëhet e re. Prandaj dhe them që klëfët dhe urat nuk janë të përjetshme. Dhe këtë pacient duhet ta dinë paraprakisht, sepse ndonjëherë pritshmëria e pacientëve është erdhën bën urën apo klëfin dhe duan që ta kenë gjatë gjithjetës dhe pyetja parë që bëjnë sa është garancia. Po. Dhe për më tepër higjiena duhet shumë më e madhe se dhëmbët natyral. Absolutisht. Duhet pastrimi është shumë e vështirë në po, këtë. Po, sidomos në ura, punime. Kur janë të lidhur me njëri tjetrin, sidomos në dhëmbët fëqinj, afër urës, duhet që të ketë shumë kujdes me pastrimin me fill interdentar. Fill interdentar është shumë i rëndësishëm, sepse ne kalojmë furcën e dhëmbëve nga para, nga mbrapa, si përfaqja okluzale, por harrojmë që kemi edhe një sipërfaqe midis dy dhëmbëve, të cilat ngelet e papastruar. Kështu që shumë rëndësishme përdorimi i fillit interdentar për patur një higjienë maksimale dhe pastaj në fund fare edhe përdorimi i shpërarsit gojës, që duhet ta përmendësh edhe ai, shumë rëndësishëm para se sa pacienti të flej gjumë, gjëja e fundit që duhet bëj është të shpraj gojën pasi ka larë dhëmbët edhe është i mbrojtur gjatë natës, themi ne, që mikrobet mos bëjnë fest. Doktoresha, po protezat parciale dhe totale çfarë janë? Edhe protezat parciale janë një mënyrë e zëvendësimit dhe protezat totale gjithashtu. Vetë nga emri, proteza parciale zëvendëson një pjesë të dhëmbëve, një pjesë të munguar të dhëmbëve. Ndërsa proteza totale, po, proteza totale zëvendësojnë të gjithë kur ka mungesë të plot të dhëmbëve, pra të gjithë dhëmbëve në të dy arkadat ose në njërën arkadë. Po, këto janë proteza që janë të lëvizshme. Protezat parciale dhe proteza totale janë proteza të lëvizshme. Sigurisht që komoditeti nuk është aq i madh sa me protezat e fikse, pra ato që përmendëm më parë, kurorat dhe urat. Por janë një zgjidhje për funksionin dhe për estetikën. Kryesisht janë pacientë që zgjedhin këto zëvendësime, janë pacientët e moshave të treta, le të themi, sepse kanë edhe probleme me gjendjen e kockës, kanë dhe mungesa dhëmbësh, kanë edhe çështje financiare pastaj.
problemet ekonomike, sepse kostoja është më ullët për zëvëndësin me një protezë parciale ose totale, se sa me zëvëndësin me klëf metal porcelan apo zirkon. Kështu që por është një mënyrë shumë e mirë, sepse të jep mundësin për të funksionuar goja. Dhe në këtë mënyrë, ushqimi i shkon stomakut i përpunuar, i bluar edhe. Këture pacientë, dhe çfarë këshillë jepni ju për higjienën? Po, sigurisht që edhe protezat parciale, nëse mund të kthehem prapë tek protezat parciale, po, sepse edhe ato janë disa llojesh. Kemi proteza parciale që janë me kroshe, ose ne i themi me kroshe ose me si mund ta them në shqip me ganxha mbështetëse, po, ndoshta. Me ganxha teli. Me ganxha teli që mbështeten tek dhëmbët. Për vendosur një protezë parciale duhet që pacienti të ketë disa dhëmb të tillë. Dhe protezat parciale janë dhe disa llojesh. Janë proteza siç i thash që janë me këto ganxha që mbështeten tek dhëmbët, po ka edhe proteza që quhen bredent, që janë elastike, nuk ka nevojë për ganxhat dhe vendosen puthitën. Sigurisht janë më të shtrenjta, por eliminojnë të pjesën metalike që është që mund të dëmtojë dhëmbët ku vendosen. Dhe dëmtojnë sigurisht dhëmbët ku vendosen. Donjëherë preferohet që dhëmbi kudo vendoset kjo mbështetja e protezës të vishën me klëf, në mënyrë që tjeti mbrojtur, që kur pa, proteza të vendoset edhe të hiqet dhe vjetë, të mos shkaktoj dëmtim të smaltit të dhëmbit, por ka mbështetjen te klëfi. Te klëfi, pa. Kështu që kjo është zgjidhje dhe protezat pastaj totale janë gjithashtu të lëvizshme dhe janë një zgjidhje shumë e mirë, vetëm se duan higjienë maksimale. Sigurisht që pacientët duhet ta lajnë dhe ta shplajnë protezën dhe gojën sa herë që hanë, ose edhe sikur një kafe të pinë, duhet ta heqin dhe ta shplajnë. Nuk është shumë komode dhe nuk është shumë e rehatshme, sepse pacientët gjatë gjithë kohës duhet ketë akses me një zonë pak të veçuar ku të mund t'i heqi pa rënë në sy, pa e parë njëri. Por që gjithë se si është një zgjidhje, është një zgjidhje. Kanë nevojë për higjienë shumë të madhe, sepse duke qenë proteza të lëvizshme dhe me le të themi kanë zona ku mund të ngecin më shumë betyrina dhe ushqimet, kështu që duhen pastruar rregullisht. Ka gjithashtu tableta që mund të vendosen për një 15 minutë, 10-15 minuta çdo ditë, në mënyrë që të bëhet higjienizimi i tyre. Tableta e efervescente që vendosen në ujë. Vendosen në ujë dhe bashkë me protezën vjen protezat 10 ose 15 minuta. Do ta bëjnë çdo ditë? Këshillohet që ta bëjnë çdo ditë, në mënyrë që proteza të jetë sa më higjienike, sa më e pastër, sepse problemet që mund të japi një protezë jo e pastër mund të jetë edhe myku në gojë. Dhe ne kemi pacientë që shfaqin probleme me djegjen e gojës, skuqen e qelëzës ose të pjesë tjetër dhe nuk e mbajnë dot protezën për shkak të kësaj patologjie. Pastaj duhet të trajtohet fillimisht patologjia, ka dhe materiale që janë antialergjike, pra që mund vendosen tek proteza, bëhet me material të tillë që pacientët që janë alergjik nga materiali i protezës, që është rezina, vendoset materiali tjetër që nuk i jep pacientit diskomfortin e tillë, alergjinë. Kështu që do t'i mbajnë natën pacientët për këto protezat parciale dhe totale? Ka qëndrueshmëri të ndryshme. Doktorët e ndryshëm kanë opinionet të ndryshme. Unë nuk dua ta generalizoj edhe të... Unë personalisht i them pacientit që mos ta heqi protezën dhe natën, sepse në momentin që e rivendos të nesërmen, është sikur po edhe për herë të parë. Pa. Sepse mishat e dhëmbëve marrin një tjetër formë gjatë natës, pra tonuset relaksohen dhe në momentin që rivendoset prapë proteza ka të njëjtën. Sidomos në ato fillime që proteza gjithsesi në fillim do të vrasin një çeksi dhe këpuca e re, ashtu thon nga dentisti. Ashtu themi, po. Dhe në momentin që ish natën dhe kur e vendos në mëngjes është një vuajtje e jashtëzakonshme. Po, e fillimi patjetër që është shumë e rëndësishme të mos hiqet, por është gjithashtu e rëndësishme në momentin që vendoset proteza, të kontrollohet her pas herë derisa pacienti të akomodohet me protezën, sepse nuk ndonjëherë shqiptarët e kanë tendencën që hëse proteza është normale, ose të ndërhyjnë vetë ose të durojnë. Hëse është normale, kemi dëgjuar që protezat do të vrasin dhe është normale të vrasin. Jo, nuk është normale të vrasin gjatë gjithë kohës. Nëse ka ne i quajmë dekubituese të vogla, pra të vrarë të vogla, edhe mund të ikin me kohën, por nëse të vret shumë edhe të bezdis, duhet pa tjetër shikuar. Sepse me një ndërhyrje shumë të vogël nga ana jonë,
proteza rikthehet në gjendjen e duhur dhe pacienti qetësohet. Pra për 2 javët e para pacienti duhet paraqitet kjo për rikontrollin në rastet se kanë kjo protezë ju vret, po themi. Po, po. Pastaj ashtu sikurse edhe tek urat dhe tek klëfët, që thamë ato ndryshimet biologjike që ndodhin janë të natyrshme të ndodhin edhe tek pacientët që mbajnë proteza, aq më tepër në fakt tek pacientët që mbajnë proteza parciale ose totale. Ato ndryshime vjen edhe ndryshimet janë edhe më të mëdha për shkak të presionit që ushtrohet nga gjithë baza e protezës në fushën protetike. Kështu që jo vetëm aq, por edhe me kalimin e moshës kur për shkakun ke 5 vjet me një protezë totale, fizionomia ndryshon. Ndryshon fizionomia, kocka ka tendencën të rezorbohet, i themin ne, pra të zvoglohet, kështu që humbet saktësia, precizioni i protezës, mundësia për të vrarësh më e madhe, mundësia për të vrarësh më e madhe dhe proteza mund të lëvizje dhe nuk e kanë më saktësinë që duhet të ketë një protezë, dhe nuk e kryen më funksionin siç duhet. Prandaj është e rëndësishme që këto proteza ose të ribazohen, pra të bëhet një bazë e re, ajo pjesa rozë e protezës të bëhet e re, dhe kjo është edhe kosto më e vogël, por është diçka që duhet bërë në mënyrë që të adaptohet me gjendjen e re të këtë gojës proteza, ose të bëhet e re nëse edhe dhëmbët janë konsumuar, sepse duhet kuptojmë që protezat bëhen nga materiale që janë rezin, le të themi plastike, dhe që konsumohen nga... Dhe shumë mirë, duhet të konsumohen, sepse dhe dhëmbët natural konsumohen me kalimin e viteve, dhe kjo është një si proces fiziologjik që ndodhë. Prandaj edhe janë imituar dhe një farë mënyre, që të prafronë, sepse nëse do ishte që proteza nuk do konsumohej, do kishim ca problemet të tjera, pas e me kyqet e nofullave, me dëmtimet të tjera më të mëdha. E vërtet. Kështu që, po. Po implantët dentare, çfarë janë? Implanti është i preferuari im në zëvendësime protetike. Kjo është pjesë e juaj e fushës dhe unë do bëj një program të veçantë të premtoj për implantet. Shumë mirë, do vi pa tjetër, sepse është edhe specialiteti im, por e kam dhe të preferuar, sepse është mënyra më e mirë e zëvendësimit të një mungese. Sigurisht që implanti ka benefite shumë të mëdha, pa tjetër që jo çdo kush mund ta vendosë implantin, jo çdo pacient, por janë shumë të pakt pacientët që nuk e vendosin dot, në krahasim ata që mund ta vendosin. Implanti është një zëvendësim protetik me një vit titaniumi e cila vendoset në kockë dhe pas një periudhe kohe 4-6 muaj, pasi kjo pjesë vide titani është integruar me kockën e pacientit, është bërë njësh me kockën. Ju i thoni osifikuar. Ne i themi po, ose osteointegrim, pra është integruar me kockën. Pasi kjo ka ndodhur, kjo proces ka ndodhur, është gati që të vendoset pjesa e sipërme, pjesa e kurorës. Pra kjo zvendëson rënjën e humbur të dhëmbit, po themi kjo vit. Po, kjo është gjëja pozitive, është ka shumë aspekte pozitive, po përmend dy më kryesorët. E para është që ruan kockën në lartësinë e duhur, pra kocka nuk ka tendencën që të rezorbohet ose të atrofizohet, të zvoglohet, të shkurtohet në vite, në kohë, në muaj. E para është kjo dhe e dyta që është gjithashtu shumë e rëndësishme është ruajtja e dhëmbëve anësor, pra nuk preken dhëmbët për të bërë zëvendësimin e pjesës të munguar. Jo si tek urat që ne na duhesh ta hajshim dy dhëmbët fqinj. Këtu nuk preket asnjë gjë dhe zëvendësohet vetëm dhëmbi. Kjo është ana pozitive e implantit. Dhe është zgjidhja më e mirë dhe shumë preferoj në fakt, po. Doktoresha, desha disa këshilla të jepni teleshikuesve tanë në lidhje më shumë mendoj me higjienën orale, ato që ju vlersoni më shumë në punën tuaj. O, sa shumë janë. Gjëja kryesore, ashtu si kurse edhe thash më përpara, janë kontrolet periodike 2 herë në vit tek dentisti. Shumë e rëndësishme për t'i kapur çdo problematik në fazat fillestare. Mbushjet, problemet me gurzat, problemet me gingivat, me mishat e dhëmbëve, skuqet, erën e keqe të gojës që mund të t'japin etj. Pra janë shumë të rëndësishme që 2 herë në vit të bëhet pastrimi i dhëmbëve, të kontrollohen dhëmbët për dëmtime dhe prishje fillestare në mënyrë që unë ju them pacientëve të tregoni pak të zgjuar, sepse po kap dhëmbi në fazën fillestare të dëmtimit, kosta është më e vogël, pa paguani më pak lek.
koha që do qëndroni i dhëmit është me vogël, koha e qëndrimit, seancat janë më të pakta dhe nuk kanë bimbje. Siguria është më e madhe dhe siguria dhëmit është më e madhe. Nuk kanë dëshmëri pas mbushjes, nuk kanë probleme pas mbushjes sepse aq është kaliteti i vogël domethënë. Kështu që kam vetëm përfitime. Këtë ju këshilloj. Ndërsa për sa i përket zëvendësimeve dhe pjesës tjetër shumë e rëndësishme që dhëmbët që mungojnë të zëvendësohen. Në cilën do nga mënyra që ne përmendëm më përpara, të zgjedh pacientët ketë mundësi ekonomike pacientë, sepse kuptohet që zëvendësimet protetike janë dhe pak të kushtueshme, por është e rëndësishme të zgjidhen sepse nesër pas nesër nëse ti vendos të bësh një investim për gojen, do jetë e vështirë se pa mundur ta bësh. Kështu që kapeni në fazat fillestare, çdo gjë që kapet në fazat fillestare është një mënyrë parandalimi për të ardhmen edhe për problemet që mund të shfaqen më vonë. Kështu që kontrollet, rutinë tek dentisti, higjienë mirë e gojës personale, një investim sado i vogël. Domethënë furçe, pastë, fill interdentar dhe shplarës goje. Ka që duhet. Të pak të në dartë pare se të flenë gjumë. Pare se sa të flenë gjumë. Kjo është teoria e çdo dentisti, do bëthen. Kudo që të shikoni të zoni. Shpes dentisti të thonë që të përdoret furqa dhe pasta pas çdo ngrënje. Treherë në ditë është shumë komode. Do ishte treherë në ditë është optimalja, por minimalisht sa luks sepse minimalisht 2 herë në ditë mund ta bëj çdo njeri. Minimalisht, sepse jemi në mëngjes, dalim nga shtëpia, në darkë jemi në shtëpi, që 2 herë në ditë mund ta bëjmë. Dhe është një favor që realisht ja bëjmë vetes, sepse i kursejmë ca lek, pavarësisht se po shpenzojmë pak në blerën atyre gjërave që nuk janë fare kosto. Nuk janë kosto. Dhe jemi komod, jemi gjatë gjithë ditës të mbrojtur, ndjehemi rehat, në kontakt me njerëzit. Dhe kjo është një pjesë, vetëm fillimi është do të bëjë si rutinë e ditës dhe pas e njeriu nuk rrit dot pa i larë dhëmbët. Kam dëgjuar një gjë interesante. Kam lexuar gjithashtu që thotë 21 ditë duhen për të marrë një zakon të ri. Kështu që mjafton 3 javë. Dhe kaq do fitohet një zakon i ri. Unë mendoj që për këtë dhe larjes së dhëmbëve do të jetë rrezik edhe më e afër kjo kohë. Ndoshta po. Doktorisht Elsa, të falenderoj që pranuat ftesën dhe u bët pjesë e programit tonë informues. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Kënaqësi dhe për ne. Jeni mirëpritur në studion tonë. Faleminderit. Për të gjithë ju që jeni të interesuar, doktor Shelsen e gjeni pranë klinikës Integra Dental, e cila ndodhet në qendër të Tiranës në rrugën Kajo Karafili me numër kontakti 069-99-58-481. Të dashur miq, arritëm kështu në fund të programit tonë për sot. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miropafshim. Yeah.